E ka për Mevlon, ç’nuk u tha për ndarjen e bujshme. Ledjana shfaqet zemërthyer. Ledjana Prenga është një prej konkurrenteve më të komentuara. Ajo është diskutuar shumë shpesh për lidhjen e saj me Mevlon Shabën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, dyshja ka deklaruar se romanca mes tyre ka marrë fund, por nuk ngurojnë të thumbojnë njëri tjetrin në rrjetet sociale. Mevlani shpesh herë hedh këngë të ndryshme të dedikuara dashurisë së shkuar, por edhe Ledjana gjithashtu. Ajo ka hedhur një video ku shihet një zemër me shkronjën e saj të vendosur në mes, ku në sfond dëgohet kënga "Pa ty", këngë e cila ka në tekst "Pa ty, krejt shpirti mu ka thy". Duket sikur në një anë Ledjana po bën konkurrencë me Mevlanin, duke bërë dedikime të dy me radhë. Thank you.